Dobar den. Почитувани членови на Советот на Општина Куманово, почитуван градоначалник Максим Димитриевски, почитувани представници на Општинската администрација, почитувани медиуми, ја отварам 46-та седница на Советот на Општина Куманово и за нејзина работа го предлагам дневниот ред, кој сите го добиваме по електронска пошта, ако е всушност е само една точка од дневен ред, предлог одлука за доставување на барања за согласност од владата на Република Северна Македонија за реализирање на настава со физичко присуство во делот основните и средните општински училишта во Општина Куманово во учебната 2020-2021 година. Отварам расправа по вака предложение од дневен ред. Дали некој бара збор? Нема. Ја заклучувам расправата и дневниот ред го ставам на изјасување. Кој е за да работиме по вака предложение од дневен ред? Ве молам со кревање на рака. Благодарам. Дневниот ред го усвоивме со 30 гласа за и ниту еден против и воздржан. Отварам расправа по првата единствена точка, предлог одлука за доставување на барање за согласност од владата на Република Северна Македонија за реализирање на настава со физичко присуство во делот основните и средните општински училишта во Општина Куманово. Во материјалите кои сите ги добивме, имавте можност да видите кои од нашите училишта изразиле спремност да се одвива настава во физичко присуство, некои со комбинирано, а некои со онлайн настава. За збор се јави советникот Драган Петковски. Повелете. Се извинувам, има процедурално прави забелешка колегата Саша Николич. Поштовани градоначалниче, уважена преседнице, колега советници, медиуми и граѓани Општине Куманово. Мислим да пре било какве дискусии о овој изузетно важна теми, добро би било да упознамо наше суграѓане кои су то основни и средње школе у нашој општини изразиле желју и спремност да се настава у тим школама одвија со физичким присуством ученика. Хвала. Благодарам. Имавме сите можност во материјалите, меѓутоа, ете, не е на одмет и да прочитаме. Општинското основно училиште Вук Караджич се изјаснило за можност на настава со физичко присуство. Општинско основно училиште Байрам Шабани, Општинско основно училиште Толи Зордомис, подрачно училиште во село Режановце, Општинско основно училиште 11 октомври, подрачно училиште Речица и подрачно училиште Долно Кајнаре, Општинско основно училиште Магдалена Антова, Училиште за основно музичко образование Панче Пешев, Општинско основно училиште Кирил и Методи од село Романовце со и подрачно училиште Агенов село, Општинско основно училиште Јероним Дарадо од село Черкези, Општинско основно училиште Битолски конгрес село Лопате, Општинско основно училиште Браќа Рибар од Табановце, подрачно училиште од село Сопот, од подрачно училиште од село Горно Кајнаре, подрачно училиште село Костурник, подрачно училиште село Четирце, Општинско основно училиште Вера Которка во село Клечовце, Општинско основно училиште Карпош од село Уминдол, со и подрачно училиште во село Љубодрак, Општинско основно училиште Христијан Карпош се изјаснило за онлайн настава за централно училиште, освен за три паралелки во четврто одделение кои ќе посетуваат настава со физичко присуство. Подрачно училиште од село Тромеѓа и подрачно училиште во населба Иго Тричкови со физичко присуство. Општинско основно училиште онлайн настава за централно училиште, освен за ученици кои немаат интернет, кои ги посетуваат настава со физичко присуство. А подрачните училишта од ово основно училиште, како што се од Добрашане, Билјановце, Орашац, Кучкарево, Габреш и Градиште, се изјаснеле, тоест бараат да има настава со физичко присуство.
Opštinsko osnovno učilište Brake Miladinovci, со физичко присуство само за посебни паралелки и за подрашните училишта од цело Пчиња, од цело Студена Бара. Средно стручно општинско училиште Киро Бурнас се изјаснило за физичко присуство, а во Перонаков за прва година, а за останатите онлайн настава, освен по практична настава каде што бараат физичко присуство, Обштинско средно техничко училиште Наце Бујони, кое бара физичко присуство само за практична настава, и Средно-обштинско училище и гимназија Гоце Делчев, сите паралелки да се поделат во две групи кои ќе се менуваат на една недела со физичко присуство и онлайн настава. Ете, тоа е дело, тоа е материјалот кој, впрочем, ние сите го добивме и првобитно е испратено барање до Министерството за образование и за наука. Ако сте задоволни, да продолжи со дискусијата колегата Петковски. Повелете. Почитувам градоначалнику, почитувани колеги советници, почитувани присутни. Пред нас се стои да донесеме една одлука за да дадеме согласност за физичко присуство, за организирање на настава со физичко присуство, за која што одлука јас како советник, а и колегите со кои што се консултирав за тоа, не се чувствувам компетентен. Зошто? За една ваква одлука треба прво да располагаме со соодветни информации. Каква е состојбата во училиштето? Со што располагаат училиштето? Таква информација немам. Треба да располагаме со информации што треба да содржат или што треба да со што треба да располагаат училиштата за да можат да организираат една ваква настава. Кои услови треба да ги исполнуваат? Ни тоа не знаеме. Се прашувам дали за една ваква одлука не се посоодветни Државниот просветен инспекторат, Републичката комисија за здравство, која што ја следи состојбата со корона, да даде кои услови треба училиштата да ги исполнува. Па на крајот на крајиштата Министерствата за образование, Министерствата за здравство, па и целата влада. Сите како да ја префрлија одговорността на нас советниците, кои што нити знаеме каква е состојбата, нити знаеме каква треба да биде состојбата за да донесеме една ваква одлука. Пред некој ден, пред некоја седница, колегата Петрушевски побара да добиеме информација за состојбата со коронавирус во Обштината Куманово. Таква информација не добив. А сега треба да одлучуваме за нешто што навистина мислам дека е многу важна работа и треба да ја одлука за вакво нешто треба да донесат луѓе кои што се многу покомпетентни од нас и да си ја земат одговорноста на свој раце, а не да ја префрлат одговорноста на нас советниците. И дејќи било што да се случи, па да ќе кажат, а советниците изгласаа или донесоа одлука за нешто вакво. А ние нити знаеме што гласаме, нити што треба да биде за да гласам. Така да мислам дека ова одлука е на многу несоодветно место ставена да се гласа. Благодарам. Благодарам. Ја повикувам раководителката Дивна Тодоровска да даде одговор зошто всушност ние даваме, зошто всушност ова поминува низ општинска процедура и низ разгледување на Советот на Обштина. Добар ден, почитувани. Почитуван градоначалниче, председател на Совет, почитувани советници. Накратко само да ви кажам дека ние денеска не донесуваме одлука. Извините. Ние денеска, всушност,
не донесуваме одлука, ние како совет, кои училишта ќе тргнат и ќе работат физички. Ние всушност денеска донесуваме одлука за проследување, убаво пишува предлог одлука, за доставување на барања и бараме согласност од владата на Република Северна Македонија за реализација на настава со физичко присуство, значи не на цели училишта, на дел од основните и средните општински основни училишта во учебната 2021 година. Јас апсолутно се сложувам со вас, вие сте во право, но таква една комисија, извините, е формирана при влада на Република Македонија. Значи, и не е составена само од Министерството за образование. Јас ќе ви ги прочитам членовите. Тоа е госпоѓа Елена Ивановска, која е од Министерство за образование и наука. Примариус доктор Гордана Кузмановска од Министерството за здравство. Всушност, таа е во Институтот за јавно здравје. Потоа Ѓорѓи Тасев од комисијата, од канцеларијата на председателот на владата на Република Северна Македонија. Тоа е всушност таа комисија која одлучува дали одредено училиште, бидејќи теренски ќе излегуваат, значи ќе излегуваат на терен да проверат, дали одредено училиште ги задоволува сите критериуми по дадените протоколи и мерки кои се регистрирани, значи запишени во службените вестници во вид на одлуки, а тие одлуки се одлука за мерка за спречување на внесување и ширење на коронавирусот, а ние денес работиме по две одлуки за измена и дополна на одлуката која предходно ја кажа. Што значи дека тие ја носат одговорноста за целата држава, нормално и за нашата општина, а нашата општина број 22 училишта и 19 подрачни училишта. Сите подрачни училишта остваруваат услови за физичко присуство на учениците. Дел од основните училишта остваруваат и тие можности за физичко присуство. Инаку, градоначалникот на Општина Куманово се потруди да ги обезбеди сите мерки кои се дадени во да ги обезбеди сите можни услови кои се дадени како мерки забележани во службениот вестник и дадени од влада на Република Македонија. Што значи? Дека се обезбедени хигиенските средства за училиштата, топломери се обезбедени, обезбедени се маски, се тоа она што е необходно потребно, оптички кабел за интернет настава, тоа е она што го бара од нас. Најпосле, ако сакате сите детали да ги видите и ги разгледате, ги има објавено, јавно, во службените листови, службените вестници, до сите училишта. Значи, ние се обидовме и успеавме во рамките на нашите можности да покриеме колку можеме, да покриеме се. И преку мултимедија нет, оптички кабел, е сега понатаму ќе видиме. Тоа е тоа. Уште нешто ако... Благодарам. Драган Петковски, повторна реплика, повелете. Благодарам, председателке. Значи, ако добро разбрав, одлуката за вакво нешто ќе донесе комисија, составена од тројца членови, ние само треба да ја проследи. Рековте у Куманово дека има некаде 20 и колку? Две. У Македонија сигурно има 80 општини, нај помалку или повеќе, околу 1000 сигурно има училишта. Мислите ли дека таа комисија од тројца членови ќе може само имињата на училиштата да ги прочита за два дена кога треба да почне наставата?
Само да ги прочита. А вие рековте дека треба и да ги посети на лице место. Значи, коронава трае па, од февруар, март, кога почна? Првите. Значи, веќе повеќе од 6 месеци. Цело лето ништо не се преси. Чекавме до 1 септември да се одлучи на 1 септември дали ќе почне наставата или нема да почне наставата. Па се одлучи да се одложи наставата за 1 октомври и сега чекаме да дојде 1 октомври да решаваме како ќе се одвива наставата. Мислите ли дека за овие два дена додека до задутре кога треба да почне наставата дека ќе може два кој нешто да се донесе одлука? Ја чисто се сомневам во такво нешто. Кој треба да ги посети училиштата? Кој треба на лице место да ги провери тие информации за да донесе одлука? Денеска сме 28, треба владата ова одлука да ја проследиме, сигурно ќе помине 2-3 дена, а задутре треба да почне наставата. На крајот на краиштата, кој ќе ги подготви плановите за изведување настава за овие денови? Бидејќи не се исти планови ако наставата се одвива физички на лице место со пред табла, не се нема да бидат исти ако се одвива онлайн. Нема да бидат исти ако часот трае 45 минути или часот трае 30 минути. Сигурно треба прилагодување и во програмата. А да чекаме последен ден да донесуваме ваква важна одлука, ја не знам. Некој на вистина не си ја завршил својата работа. Благодарам. Благодарам градоначалникот Максим Димитриевски бараше збор, повелете. Благодарам председателке, почитувани советници, почитувани присутни членови на општинската администрација. Ние сме во ковид криза, која што наметнува и посебен режим на работа. И состојбата не е ништо ново. Значи, во оваа состојба државата е од март месец, не само нашата држава, Македонија, туку и сите држави во регионот и во светот. И мислам дека не треба да се остава никаков простор за правење на политика, бидејќи суштината на овој денешен состанок, на оваа седница на Советот е да се запази процедурата во делот на бирократските процедури за стекнување на согласност за работа на основни и средни училишта во Општина Кумано. Од страна на владата, беа дадени насоки и беше направен протокол. Согласно тој протокол, ресорниот министер направи состанок со сите директори на основни средни училишта на територија на државата. Тука беа вклучени и нашите директори, на кои што беа образложени тие насоки, правила и процедури, алгоритми како се постапува, и беа соопштени условите под кои што ќе се работи. Дополнително, веднаш потоа беше направен состанок и со нас градоначалниците. Искрено да ви кажам, не ми беше право, бидејќи првично се дискутира со директори, а потоа со градоначалници, но во вакви услови е прифатливо се. Целта е да се изнајде начин и механизам како овие генерации на ученици да се описменат во рамки на постоечките можности. Бидејќи факт е дека од минатата година имаме сериозен проблем во делот на она што значи функционално образование во државата. И ние сме алатка и инструмент во тој механизам како локална самоуправа. Државата е таа која што ги пропишува нормите, врз база на надлежни комисии во државата, секако главниот збор го има комисијата за здравство која што менаџира со ова цела кризна состојба во државата. А ние сме инструментите кои што ги извршуваме на сокатките. Зошто е ова задоцнета одлука? А одлуката не е задоцнета, бидејќи ние не носиме одлука.
туку првенствено се спроведува сите постапки во рамки на основни и средни училишта. Предходно одредени директори на одредени училишта дури и направи анкетирање на самите родители на децата, каде што добар дел или најголем дел од родителите сметаат дека децата треба да одат на школа со физичко присуство. Од друга страна, не постои идеален механизам да ги заштитиме децата како најранлива категорија, бидејќи таму постојат посебни протоколи на однесување на движење и во школото, но и откако ќе излезете од школото. Значи, во празно го почитувате протоколот доколку сте во школото. Кога ќе излезете од школото, како случај од сега, кога поминам на локацијата, дзид чека и што се имаат соберено не само деца, туку и возрастни и други, во поголеми групи, тогаш протоколот ви е во празно да се почитува. Значи, она што е најбитно во оваа епидемија е држење на физичка дистанца, а таа физичка дистанца, за жал, не се почитува на секој отворен простор, да не зборуваме за затворен простор, кај што ризикот за пренесување на епидемијата е многу поголем. Да се вратам конкретно на одлуката. Училиштата ги дадоа своите барања до општината. Општината ги проследи тие барања до ресорното министерство, каде што од нас, согласно протоколот и правилниците кои што се насила, се бара, значи, одлука за заоставување на барање од страна на оснивачот. Тоа значи дека јас, како градоначалник, не сум овластен да поднесам едно такво барање без оснивачот на училиштата, а тоа е општината, тоа е Советот на општината, да донесе една ваква одлука и да ја формулира како барање до Министерството. Дали Министерството ќе даде дозвола за одржување на физичка настава на сите овие училишта кои што побарале да држат физичка настава во рамки на критериумите кои што ги пропишало Министерството? Сметам дека Министерството нема да даде согласност на сите, следејќи ги праксите во останатите општини, бидејќи во овој изминат временски период од 20 дена, додека школите ги подготвуваа барањата, Министерството пушти контролни механизми да ги провери условите во кои што, кај што се бара физичко присуство на деца, да се проверат условите во кои услови децата ќе учат. Дали бевме подготвени? Па морам да кажам дека најголем дел од училиштата до 1 септември не беа подготвени. Зошто? Па ние во државата се расправаме со икс други проблеми, особено со изборниот процес, отколку летниот период да се занимаваме во рамките на техничката влада за подготовка на воспитно-образовниот процес во државата. Но тоа е што е. Децата треба да се обидеме да тргнат на училиште, тоест да им дадеме можност на учениците да се образуваат. Особено оние кои што тргнуваат во прво и во второ одделение, кај што е необходно физичко присуство за описменување на дете почетник во образовниот процес. Знаете, коса и права линија не се учи да се напише онлайн. Тоа мора учителката да ви ја фати раката и да ви покаже лично како се пишува коса и права линија, за да ја стекнете она основна техника на пишување на знаците, т.е. на буквите. И токму поради тоа, насоките од Министерството беа да таму, каде, особено во оние училишта, каде што има помал број на ученици во паралелки, каде што има просторни можности да се адаптираат училиштата за физичка настава, да се воведе и да се бара физичко присуство на учениците. Ако ме прашате лично дали јас сум за ваква одлука, јас посакувам физичко присуство на учениците во образовниот процес. Дали сме во можност да го исполниме тоа што сето е ставено на хартија? Тоа е познак прашање.
бидејќи ниту општината, ниту училиштата располагаат со толкави финансиски капацитети и технички можности за да воспостават комплетно образовен процес на територија на општината со физичко присуство. И затоа директорите, знаејќи ги овие препораки, излегоа со одреден број на училишта каде што тоа може да се воспостави. Јас им верувам на нашите директори и на менаџерските тимови на училиштата и сметам дека треба да се даде подршка на нивните обиди, бидејќи и тие многу им е полесно на самите менаџери на училиштата да кажат во рете, ајде ќе одиме со онлайн настава, и тогаш ниту еден менаџер нема никаква одговорност од евентуално јавување на позитивен случај во училиштата. Така е најдобро. Но на тој начин ние не даваме можност за реално описменување на нашите деца. И самите директори кои што поднеле вакво барање, покажеле храброст затоа што преземаат голем процент на ризик и одговорност на себе, се со единствена цел да се воспостави воспитно-образовниот процес на оние најмалите категории, најмалите дечиња кои што започнуваат со своето описменување. И ми се јавуваат родители, па градоначалник, дали ќе носат маски во текот на целиот ден, па како ќе ги едуцирате децата, ќе му падне маската на земја. Јас ја разбирам загриженост. А тој јан твара порен, да ни вели чендро, најепен небе, не ни вели локал. Руган ветен формате процедура ве бурократике, дем пастај порци еден ма тут је, ве фјален па фадим таре екал министрија, ресоре. Тон, а по диста тон се дојат пробајме, не дата шо јам сме фами нук пробовет, е нук експериментовет, он нук дуа, а стет мен дој се кјо штишка е тил. Он, е шо, джиф кат челим, не, закон финал, че мос е умбим кат генерал та фмиве. Криза COVID është реалитет, дешама по јо да правим. Таш, паси че нук кеме пенгувор на 15-30 дитете пара, ко комуна е командово се да пебори максимум, че двој дичка, пјеса не паран да лимита, пар хао пјеса епидемис на територија на комуносто, е паста еден регион, паси че кеме дим море за комуна вето тира, та не, кјо është реалитет, është пранишем, мес неш, да е дешама по нук дешам, да дојат па тет псој, тетој ме да виста нерез е куптојн, шум сериозиш, виста е куптојн, шум е парчеси, пор пјеса мој моде, е популатос. И оветам на Македонии, порши кордон регион, нук е куптојн сериозиш, кет епидеми, се резултат, и јајме ме траишме че прасовен на опинион. Не вјен делите ње дилеме моде, че детарове се вал, а ка, ковид, криз, некто хапсира, ден бота по нук ка ковид криз, спитали куманово се шплот. Нук ка кревет та лир, ко нерзи тут широхен. Пор каро дарите ни релативизим, а тата цилет кан калувор, промес кризи с ковид, си расте асимптоматике, тон. Ерди ма капи или калой, а тата цилет кан калувор, си расте симптоматике, ме проблеми сериозе, пјесен е шримит, а та ковид криза не поптојен шума сериозиш, сепсе кака дуор би швина не тирајо, че не си чудетар, но ќе ме две дишам, ќе ме псој ме габиме да лишиме тати тјерве, по дуам тома сој ме габиме тона, ќе оште те менталитети јун ден фунд фундит, паси че ме кат криз ковид менеджон штети, атхер на регулаш, то ти респектојим. Масат дебендимет ќе и миратон бет штети на нивел мотелард. Нук дот кичем да ќе анализа се вал масат јант мира позитива се дек ја се все не гендеми на ње гендеми, на јеме не гендеми та тила што се чеми, та фитојм кризен ковид, да еде не еде регион, еде маѓер, а тер дот бем анализа се ку кеми борлошиме е ку кеми мунду ќе обем шуму шум, се са кеми дан деритани. Por si do që tjetë, komuna është përpjekur
ќе сигурој на дјета школата, на манир штес, конектим, премсим онлайн, да инсталим те каблово оптик, пјесен, а по нанумрен од малци школа, те дјета школа тјендроре, да на манир, не умрта малци школа, периферике, првечни локационе, конока, он сите тил техники, а то ја ми е 10 елар втару роли, што ме рамо, но ја ште е скеми влер, да ме бар прокурим публик, бар сигурим ми е тебе бар дезинфектим на школа, са си ште е ста пара тебе бар дезинфектим, што ме рамо. Аж дан ордра е вет менеджер вет школа, че е сигурој еде натаста температура на трупи на фмиве. Јан пара пар процедура на нај министри стресоре де на манир штес подпичеми че вчем манир че си ти форцојим капацитете технике те школове ку дот жвилојат псими онлайн ме прокуриме пар сигурим те паисеве компјутерики. Еве псе ни пјесе маде школа веќе му поседој ние са си цактуар Паисјеве, ки капацитет ме дај се дојат пак форцовет се платформат. Форцовет пара ти двете плута морам информацијан се јан се кркојен зидите тира хардверике, бисен е ресурсеве поседуси. Порси да ќе тијат. Не, ја ми то облигувар, че ти промбајаме процедурас. Вон, вет процеси до твилој. Сичеш пара лајм руар. Ако на манир штес тот пролонгоат, ќе оно претвендим ќе еминатон ас креатори комунас, ас кшиди, ас веќе верисе локале, е му спако менеджери и школос. Ато вендим е еминатон министрија ресоре, е циш ќе верија. Депарата мен дои се, ки вендим, дует да пробајат на форм, де те парсилет те министрија ресоре, е та марим партијен финале гата се целат школа дот кен мсим физик на територија на комуна со комана во сне на манија штејс дот важда им си комун ја тари дедики ми департ ми е тебе че од ви на гледене аршме так шилит сигурој ми е те штејс га курсимете школа че та сигуројм паисје штејс фалем дерит. Палемдерит. Па фиале паратит кшилтари осама младини уртрани. Të ndëruar kryetare, të ndëruar këshilltar, të ndëruar pjesë administratës, të ndëruar qytetar. Unë dua të përshëndes kërkesët, apo kërkesët e menaxhmentit të shkollave fillore dhe të mesme për, sidomos, për mësimin apo mbarvajtjen e proceset arsimor të këtij viti, me pranim fizike, mirë po kam dilemat në bastë të qëfarit, në bastë të qëkajt kanë bërë këta kërkesa menagjerët e këtëve shkollëve. Sepse edhe ne jemi prind dhe shumicën apo shkolla fillore u është dërguar plotësoj një deklarat nga prindrit se apajtohen apo jo që fëmijët e tyre të mbajnë mësim me prani fizike apo mësim online. Dhe në qofë se kjo është baza e kërkesë, atëherë dilemat dhe dyshimet janë se cëtë janë kushtet dhe aplacojnë kushtet këto shkolla që fëmijët të mbajnë mësimin me prani fizike. Në gjithë e dim se shkollat fillore ashtu si që janë, si dhe mos shkollat fillore për edhe të mesme, nga numri i nxënësve të cilët kanë dhe nga kriterionet apo
masat që janë ndërmarrë dhe protokollet nga Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Arsimit dhe Instituti për Instituti që mirret me pandeminë. Mendoj që shumë pak nga shkollat do të plotësonin këtë kusht dhe do të doja të thoja rakjo pandemi dhe u pa. Tash e shohim se në çfarë kushtesh janë shkollat. Gjithandej dhe shohim që edhe në kushte normale prania më shumë se 20 nxënësve në një klas është e tepër, dhe është problem të punëtorët, e lëre më në kushte. Shkollat e përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë, të ruajmë shëndetin e fëmijëve, po kështu që e ruajmë shëndetin e gjithë qytetarëve. Se pari u pare që të kështë. Faleminderit kryetare. Nderuara kryetare, nderuar kryetar, nderuar kolegë qytetar, media, të nderuar qytetar. Koleg, ne sot paranish kemi propozim vendim që si themelues të gjitha shkollave fillore dhe të mesme duhet ta përcjellim deri te ministria e ajo ministria me vetat përbërën nga profesionist me antar të komisionit për smundje ngjitësje, të vizitojnë apo një pjesë e shkollave veç janë vizituar, që të përcaktojnë se vallë do të japin pëlqim për modelin për cilët është përcaktuar shkolla që ta realizojë mësimin. Në periudhën së verës, ne si shkolla kemi marrë tre modele, propozim të ministrisë se si do të mund të realizojmë mësimin. Në kuadër të shkollave, kemi përgatitur komision, kemi formu komision që i ka shqirtu këto modele, i ka shqirtuar mundësi që i kemi si shkollë, kemi miratuar vendim në nivel të shkollës, se cili veçmas, se përshfalloj mësimi, përsaktohemi, apo do të jemi të gatshëm që nga një shtatori. Atë vendim e kemi përcjell të komuna, komuna atë vendim e ka përcjell të ministria. Sot miratojmë vetëm vendim formal, si themelues, deri te ministria për modelet për cilët jemi përcaktuar si shkolla për realizim të mësimit. Në ndërkohë, të gjitha shkollat, si stan edhe diskutantët e më hershëm, kemi bërë përpjekje maksimale që të sigurojmë kushtje për realizim të mësimit në mënyrën e përcaktuar. Të gjitha shkollat në nivel të komunës janë të përgatitura për realizim edhe të mësimit online, edhe mësimit me prani fizike. Me gjitha të, sërish, fjallën e fundit do të apresim dhe do të respektojmë fjallën e profesionistve që duhet të na vizitojnë dhe të miratojnë vendim. Në kuadër të programeve, apo në lidhe me programet, Biroja Zhvillimit Arsimit ka miratuar programet të shkurtuara që janë parashtruar dhe të shkollat dhe njësi arsimtar
do të punojmë bazë të atyre programeve, dhe cishti përgatisim, apo në janë përgatitur, dhe do të nisim me realizimin e mësimit. Nuk ka nevoj për politizim, as që jemi në gjendje, që ne duhet këtu të mendojmë se si duhet të realizohet mësimi, apo të vendosim kërkoj falje, të mendojmë kemi të drejt, por nuk jemi në gjendje, as kompetent që të vendosim. Këtë do të bëjnë komisionet profesioniste dhe ne do të jemi falëndërues në lidhje me mësimin online, në ndërkohë është promovuar dhe përgatitur platforma. Ne si arsimtar kishim trajnime, kemi marrë kodet, jemi paralajmëruar. Platforma sot do të provohet me pilot shkolla nesër, gjithë në nivel të vendit, të gjitha shkollat. Kemi orë provuese, shohim se si do të funksionoj. Asgjë nuk është lënë rast, nuk është lënë rastit. Punohet ministri, punohet ne si shkolla, punojmë dhe e zgjedhim formën dhe mënyrën më të mirë të realizimit të mësimit. Para së gjithash duke mbajtur llogari përshëndetjen edhe të nxënësve, edhe të punonjësve në shkolla. Ashtu që ju ftoj që ta përkrahni këtë vendim që është një formalitet dhe përgjegjësia jonë si themeluesit gjitha shkollave të përcillet te ministria dhe të jemi të përgatitur për fillim të vitit të ri shkollor. Faleminderit. Faleminderit. Feriz Dervishi. Falënderit kryetari e këshillit, përshëndetje derit e kryetari i komunës, përshëndetje të gjithë këshilltarët, përshëndetje të gjithë të pranishmit, mediumet dhe ashtu dhe të gjithë ata të cilët e përcjellin këtë seancë. Ne sot bisedojmë për një çështje shumë të rëndësishme, për një kategori të njerëzve të cilët janë shumë preks ose sensibil për arsye se gjeneratat tona në bazë të arsimimit dhe edukimit kanë edhe armërinë e më të tjeshme. Fillimisht dhe të kisha të them se kryetari i komunës pak e cekja të se dikush mendon se nuk ekziston koronavirusi, dikush e neglizhon atë, por ata të cilët e kanë përjetu pak më ndryshe mund të paratjesin, një prej atyne që e kemi shiju formën e këti virusi jam edhe unë, dhe me shumë përgjithësi të them se ajo ekziston, kështu që jo vetëm tek ne, po në gjithë botën, dhe ne pa tjetër do të adaptohemi dhe do të gjojmë forma se si të tjetojmë bashkë me koronavirusin edhe më të tje. Se i përket mësimit se si do të zhvillohet në përshkolla, në formën online ose me prezencën fizike, unë për këto them se asgjë nuk mundet të zavendësoj prezencën e arsimtarit ose të mësuesit ose të profesorit para nxënësve. Nxënësi nuk ndëgjon shumë, por percepton dhe e merr atë që e shiton. Forma se si do të paraqitet mësuesi para nxënësit, garderoba e atina, kultura, fjalori, nuk zavendësohet me asgjë. Edhe unë personalisht, në të gjithë literaturën, në të aspektin pedagogik, nuk kam mund me hasë se si do të zhvillohet një mësim jashtë prezencës, ose në forma online tashti paraqesim neve, për arsye se pedagogët më të vjetër, kur kanë bën forma, metoda, mënyra të zhvillimit të temave të mësimit, nuk i kanë parapo këto forma se ndoshta do të paraqitet një epidemi ose në kushtet të jashtëzakonshme mund të zhvillohet. Dhe ne
që vim prej fellës e arsimit, unë pashtë vi prej arsimit, tham shkurt se nuk mund zavëndsohet me asgjë prezenca fizike dhe paraqitja e mësuesit para nxënësit. Po shtrohet edhe pyetja tjetër, se sa neve jemi të përgatitur tash nëse shkojmë me mësimin online. A janë të gjitha shkollat e përgatitura të mësimit të zhvillohet në formën online apo me prezencën fizike? Edhe për mos me zgjat shumë, mirë të rrahen këto tema, të diskutohet për këtë gjallë parashyrë, se në fillim thashtë se bëhet fjallë për një kategori të njerëzve e cila janë armëria e shoqërisë tonë. Edhe po një gjenerat qaloje në aspektin edukativ arsimor, mendoj se është një dam shumë i madh për shoqërinë, edhe në fillim thashtë edhe tash për përsërisë, se unë personalisht do të isha që të aprovohet një kërkesë që mësimi të zhvillohet në prezencën fizike. Mandej organet tjera, komisionet tjera, qeveria, do t'i parashef gjithë ato protokollet se si do zhvillohet hapësira apo gjona tjera. Definitivisht, unë mendoj se mirë është, bëjmë një kërkesë që mësimi të zhvillohet në prezencën fizike. Ju falënderit për vendin. Faleminderit, Sasha Nikolić kërkoj fjallën. Indëruar kryetari i komunës, kolegë këshilltar, përfaqësues të medjave, të nderuar qytetarë të komunës së Kumanovës, të shkatërrosh një popull apo për të zvogëluar forcën e popullit është më mirë të shkatërrosh arsimin apo arsimin e qytetarëve në nivel të ulët. Kjo është shkruar në Universitetin e Johannesburgut, në shkollën në Afrikën Jugore. Jemi të vetëdijshëm se kësaj fjalie duhet i përmbahemi të gjithë. Gjendja aktuale arsimit në Republikën e Maqedonisë dhe përgjegjësinë më të madhe për këtë mësshumtje e bardhë ky virus që përjetojmë të gjithë. Nuk ka policy as qeveria e re vjetë përderisa të gjitha vendet në region e Evropë përgatiten se në çfarë mënyre do ta fillojnë mësimin në situata të tillë, në gjendjen të tillë ku gjendja me qeveritë tona janë marrë me politikë. Kush çfarë funksioni, kush do të jetë në pushtet dhe kush do të udhëheqë si ministri, duke u përmbajtur apelit të kryetarit që të mos merre me politikë nga kjo foltore, do të flasë vetëm për atë si që ka nevojitet. Në situata kur shkollat janë jashtë, kur nëzënësit janë zhvanë, janë jashtë bankave shkollore, kur një mëri më i madhë nëzënësve, klasë të i dhe të rejtë, të harojnë, të shkruajnë, të të ledzojnë, flasë si profesor, flasë si këshiltar, flasë si print. Duhet pa tjetë të bisedem seriosisht, sepse miratojmë vendim, sepse dhe gjojmë si një numër i madhë i shkolla fillore dhe të mesme të komunës tonë janë të prani për prani fizike të arsimtarve dhe në cënësve në shkollë, kam për obligim. Ne jemi që në arsim e dim shumë mirë, sepse është shumë i rëndësishëm prania fizike në cënësve dhe arsimtarve. Supozoni në cënësit që janë të klasë 5 dhe duhet të shkojnë klasën e 6 për mësimin klasor, nga mësimi lëndor, klasor shkojnë në mësimi lëndor, ki, në do mërëtan një nëmëri madhe tire vjen nga mjedisit rurale, në mjedisit urbane, nuk i njohin shokët, nuk i njohin profesorët dhe nuk i njohin drejturin. Cfa problemi do të keni me ata nxënës? Pastaj për nxënësit që tani duhet të shkojnë në klasë të 8. Ja, balafaqohen një problemi që do të kenë shumë të rëndësishme për shkollimin e tyre, si që është fizika, kimia, arsimi, qytetare, kështë më radhë. Po se që është problemi nxënësve të shkolla fillore që shkojnë në klasë të parë, të shkollave të mesme, për atë të nderuar. Duhet e shohim se sa është vështirë të realizohet mësimi me prani fizike në shkollat të mesme dhe fillore tona, të jemi të vetëdijshëm se sa ka qenë ndërprerja. Për atë, unë do ta përkraj nismën
e gjithë drejtorëve të shkollave që kanë shprehë nevojën që nënsit të mësojnë me prani fizike në shkolla fillore dhe të mesme. Për një arsye krejt thjeshtë, për arsye se drejtorët, profesorët, po edhe vetë prindrit që kanë nënshkruar deklaratë janë të gatshëm që pranojnë të gjithë protokollet që kanë ardhur nga ministritë kompetente, të përmbahen atyre dhe në mësimet në shkolla ku ka kushte për zhvillim të mësimit me prani fizike, ai mësim të filloj. Apeloj të komisioni që vendos që me seriozitet të shqirtoj për kushtimin e drejtorëve dhe të komunës, apeloj komunat e komuna e Kumanovës nëse kanë mundësi më të vogël të ndikojnë në vendim dhe të shiren e arsimtarve dhe prindve që fëmijët e tanë të fillojnë mësimin. Jemi veç dëshmitar se po pandohemi gjatë gjithë muajt, kurse në rajon mësimi të zhvillohet pa pengesa. Nuk do të shkojë të zgjasë më tepër në interes të kohës dhe këtë vendim sa më shpejt të dërgojmë të ministritë dhe komisioni kompetent. Faleminderit Dragan Petkovski, procedurale, urdhëroni. Faleminderit kryetare, kur fliste kolega Nikolic këtu të pajisjet që janë nuk ishte për këtim gjatë diskutimit të ti. Pyes pse nuk ka dhe nëse veç kemi për këtim kemi në të gjitha gjuhët. Faleminderit. Faleminderit, e dini se akoma kushte, dhe me thënë ne jemi nga komunat e ralla që kemi hapsire, të tjela, kushte tjela hapsinore, që për fatke që akoma nuk kemi në gjendje që të sigurojmë për këtim në të gjitha gjuhot në një periud sektuar, shpesoj se kjo do të bëhet e mundshme dhe do të lusë për mirë kuptim, pasi që edhe kushtet hapsinore, edhe mundësit këtë salë nuk i përmbushin kushtet për këtim në të gjitha gjuhët. Fjallën e kërkoj këshiltari. Faleminderit, zonja kryetare. Ndërruar zëtri kryetari komunës, ndërruar kolegë këshilltar media, ndërruar opinion, dua të ndaj qëndrimin e padyshim të se mësë mirë është që nëzënsit të ndjekin mësimin me prani fizike. Tu nuk ka dilemë. Me gjitha të ne kemi gjendje që quhet COVID-krizë dhe që zgjatë gjashtë më shumë muaj. Pushtetet qëndrore janë përpjek gjatë kësaj periude, bukvalisht për çdo situatë të mundshme, për çdo degë dhe për çdo veprimtari në jetën shoqërore dhe në sektorin e biznesit të miratojnë protokolle për punë dhe për realizim procesit, në këtë rast edukimit në shkolla, shumë më herët para se ne të diskutojmë. U paraqita këtu për diskutim që të ndaj disa dilema, së pari, këshili as pak nuk do të miratoj vendim formal. Këshili është themelues i këtyre shkollave. Nuk është kjo procedurë birokratike, kjo është procedurë paraprakisht me ligj që duhet respektohet. Parashtrohet pyetja, pse ne sot me 28 shtator bisedojmë për punë, për çka është dashur debatojmë para 20 ditësh. A fati që Ministria e Arsimit dhe Shkencës e ka parashtruar deri te shkollat për të deklaruar me kërkesa për mënyrën e zhvillimit të mësimit duhet është të jetë 10 shtatori. Ne në ndërko kishim bledje. Bile? Ishte
të sepse shkollat kanë filluar të parashtrojnë kërkesat e tyre. Në më thënë, ka egzistu obligimi që themeluesit e shkollat ta miratojnë këtë dendim. Kjo është në aspektin formal juridik të procedimit. Në këshill dua ta shpreh revoltën time për mënyrën e trajtimit të vendimeve të këshillit. Këshilli nuk miraton vendime burokratike formale. Këshilli është përfaqësuesi organi më i lartë përfaqësues i komunës, i përfaqëson të gjithë qytetarët. Ato vendime janë ligje për komunën. Publikohen në fletoren zyrtare dhe këtu nuk ka kurfar dileme. E tani të kthehemi te ajo që është esenca e problemit. Vallë, menaxherët, drejtorët të shkollave që i kanë propozuar këto kërkesa për prani fizike të zhvillimit mësimit, a janë të vetëdijshëm se çfarë përgjegjësi e pranoi. Vetë kryetari i komunës tha se një gjë tjetër është respektimi i protokollit gjatë mësimit dhe në prani në shkollë, dhe krejt tjetër gjë ndodh kur do të dilni 5 metra larg dyerve të shkollave. Ne mund për atë arsye, sepse jemi përfaqësues qytetarëve, kemi nevojë dhe obligim vazhdimisht të përsërisim atë se duhet të jemi përgjegjës dhe duhet të jemi solidar dhe duhet të sillemi në formë jo diskriminuese në raport me ata që me përkushtim sillen ndaj kësaj COVID krize. Ne, nëse doni që të jemi dhe në fund sinqert, kemi protokoll për mënyrën e sjelljes gjithë neve të pranishmëve në këtë sallë. Ne shikoni, a i bartim të gjithë në mënyrë adekuate, ashtu si që është parapar me protokoll mjetet mbrojtëse në këtë sallë. Pse nuk bëhemi të hapur dhe të sinqert dhe në fund dhe të flasim në atë temë ashtu. Nuk mundemi që të bartim për gjithësin apo dikush të luaj si dikush që dhe të ndika. Edhin, fillim të krizës COVID, kishte edhe fushat se si vihet maska. Si në mënyrë të sigur të hiqet maska e shfridzuar. A, nuk jemi në dëshmitar se si bartet maska mbrojtse. Tani, në shqitore, prani, në hapësirë të hapur të po të mbyllur aty ku nuk mund të mbahet distanca. Vetë, edhe këtu do të përfundoj sepse mendoj se është e qartë nga kjo që e thash se nuk kam absolutisht ndërgjegje të qetë nëse votoj për krahin e këtyre kërkesave sepse i vetëdijshëm për gjendjen e shkollave, i vetëdijshëm për shkallën e përgjegjësisë shoqërore dhe nevojën e njerëzve që të vetë dëshmohen me teza të imagjinuara për diçka që nuk ekziston, patjetër them se nuk mund të votoj pozitivisht për këtë kërkesë. Faleminderit. Faleminderit. Replikë Maksim Dimitrievski, Ultroni. Faleminderit. Pasi që rregulloria ma lejon paraqitje gjatë debatit disa herë, mendoj se konstruktiviteti është një gjë nga punët më të rëndësishme në pjesën e veprimtarisë tonë dhe ndarjes së përgjegjësisë dhe funksioneve që i kemi. Bëjmë analiza në një mënyrë të japim mendimet tona dhe në fund të thirremi në konstruktivitet, se cili mund votoj si të dëshiroj si pas bindjes së vetë në këtë këshillë. Bukfalisht, si pas bindjes së vetë, sepse bëhet fjallë për fatin e qytetarëve. Dhe shpesher të të ndodhë që një pjesë e pozitës të votoj për disa individ kundër, apo të përmbajtur, apo nga opozita, si në rastin si që të gjuhëm zëtërin i kolicit, i cili që në gjonë është zakonisht e bërësoj. Por, për burokracinë të flasim e të kemi përvoj, punën e aparatit shtetëror në këtë vend, ku e dim se burokracia e kanë ngulfatur këtë vendin tonë, e kanë ngulfatur vite me radhë, dhe
të thiremi se nuk është vendim byrokratik, nuk është katastrofale. Vendimi është 1000% me përgjësin më të madhe, më byrokratike. Pse? Një muaj përpiqemi që të vendosim sistem. Sistem diçka që askush nuk e din se si të parashtrohet. Një muaj. Dhe na vinë mendime nga njerëzit punësuar në procesin arsimor dhe në veqeverisin lokale. Mos mirë e dinat problem, sepse në kontinuitet janë situatë ping-pong. Ju vinë kahe dhe rekomandime nga njëra anë, nga nivelli më i lartë që të procedohet ashtu, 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 e ju këtheni përgjigje se duhet se keni procedurë dhe në fundit tonë jo nuk duhet kështu, por duhet të shkojnë këshill. Ki vendim parimisht kër ishim në këshill e mënë dhe drejtorët nuk ishte i do më të shumë. Parimisht në u tha se për këtë vendim e cish për propozimin e shkollave do t'japin pëlqim kryetarët e komunave, pastaj do të shkojnë ministri, do të kontrolohet mundësia teknike e shkollave e pastaj fjallën në fundit do të ketë këshili. Si pas meje, ashtu është edhe rova. Këshili është organi më i lartë, themelusi dhe ashtu është dashur tjetë. Në ndërkohë, kemi marrë nga vendi udhëzime që të procedojmë në mënyrë tjetër dhe kjo është burokratia. Për atë, ne jemi në gjendje të tillë aty ku jemi, sepse gjithë këtë proces, unë ma herë tash nuk kam për të edhe ma zgjetë të fshehë, pasi që në fund përgjësien këtu nuk do të lejoj që të vijet të ata që janë propozues të drejtorët, e më spako të veqeverisje lokale, sepse në kryimin e politikës në pjesën e fillimit të procesit arsimor, nuk kam marrë pjesë asë veqeverisje lokale, e mës paku menagjerët e shkollave fillore dhe të mesme. Por, se që do të tem, organet më të larta shtetërore, që për fatë të keqë për mes procedurave byrokratike, i vendosin regullat e lojës. Për fatë të mirë, personalisht jemi të prekur, parimisht si prinder, një numër i madhë dëgjuar diskutimin e këshilltarës që vjen nga procesi arsimor si pedagog, njerëz cilët Nikolić, njerëz që kanë punuar, që punojnë drejt për drejt në procesin edukativ arsimor, e shikojmë me esencën që të mos humbim edhe një gjenerat të të rinjve, sepse është vështirë që të mësohet fëmiju të djeqarë të shkruaj. Përpiqemi dhe bëhem përpjekjem bi njerëzore. Njerëzit procesin arsimor, mësueset, mësuesit, profesorët, kujdestarët e klasave në shkollët e mesme. Nuk janë ullur më shumë se një muaj për atë duke menduar se si ta fillojnë vitin shkollor me resurset që ati posedojnë. Dhe vende shumë serioze se Maqedonia nuk janë përpjekur që të bëjnë prani fizike. Ka shtete ku janë edhe më të doptas dhe më të po organizuare se ne kanë njësër në vërën fizike. Thjesht nuk ka kriter si pas cilit mund të tonë janë në Suedi, shkojnë të gjithë në Bulgari, janë njësë të gjithë dhe pas taj shkollat të mbjullën. I njëjtë është edhe për qepet. Nuk ka diçka që dhe të garantoj siguri 100%, por sincerisht jam i revoltuar. Unë tash nuk dua këtu me pëjmë politikë me fëmijët, ka birokraci, definitivisht, deri në maksimum për ata e miratojmë këtë vendim, sot. Parësirë se vetë procedura burokratike nga ka të shkuar në situatë që sot tash qirtojmë këtë vendim. Për ndryshe do të kishit në tavolin që para 20 ditësh e më tepër. Dhe në fund, sërish do të themë, ky vendim nuk garanton se ne do të nisemi me realizimin e mësimit fizik në shkollë. Unë garantoj se për 2 ditë ne do t'ajapim maksimumin tonë gjatë leximit të platformës
për ndjekje të mësimit online. Ne do të kemi problemet më dha në vend që të vendosit, pse po të dje, kemi marrë informacion se si është platforma dhe çfarë pajisje elektronike duhet të blijen. Nuk flasun as si opozit, e as si pozit. Flas si kryetari komunës që ka për obligim të amenazhoj këtë proces që fëmijet duhet dhe të mitë fëmijet tanë të Kumanovës të shnisin shkollimin. Dhe këtu nuk mund të sho ashpër dhe si pas qëndërimit tim të rep të politikë, por duhet në mënyrë objektive të bëlla paqëve me problemin. Rezultatin e punës të këtë unë e tash ne ishim të ngarkuar edhe pozita dhe opozita me zgjedhje, e me ta nuk di shkuto është për diçka për asgjë tjetër 3 muaj. Unë jam shefi shtabit komunal për mbrojtje dhe shpëtim, shtabit komunal për mbrojtje të krizës, që nuk ka marrë rekomandim apo përgjigje nga koordinacioni nacional se sa raste pozitive ka të detektuar në qytetin tim, më shumë se 2 muaj. Pse është ajo kështu? Jo vetëm unë, të gjithë kryetarët e komunave në vend, qoftë Maksimi, tani ka Mile, apo nëse do të vijë Atina, për sistemi nuk na funksionon. Shok. Ky është problemi kryesor. E as ka funksionuar ndonjëherë. Ka punë në periudën e Jugos dhe Riskishti, sistem tani e shkatruam, tani duhet të vijqemi të ndërtojmë atë sistem. Është vështirë në krizë, më thënë në kohë krizë e vështirë në ndërtojtë sistem. Unë përgjësin më të magë dhe temë se në këtë shtetë. Këtë shtetë e hanë, burokracia, problemet më nda në komunën në Kumanovës vinë për shka këtë burokracisë, jo profesionalizmit të individve të saktuar që krijojnë pasqyrë të keqe për gjithë kolektivin, se kolektivi nuk funksionon. E kjo është e gjitha rezultati nepotizmit, qasjes partijake gjatë punësimeve, jo kompetencës dhe dhënjes së mundësisë, jo kompetencës në raport me profesionalizmin dhe kualitetin, dhe kjo është ajo. Këtë e kryojmë gjithë dhe duhet të gjithë të shërojt për nëryshe. Unë apeloj dheri të ju gjithë këshiltarët vendim për vendimin të deklarojnë me bazë të mendimit tuaj dhe qasjes suaj personale. Mendoj se ndasë që është për koordinim për këtë ledje. Me një qëllim të vetëm që të kemi qasje objektive, këtu bëhet fjalë për fëmijët tanë. Këtu nuk bëhet fjalë për politikë. E sërish të them, fundit, që do vendimi që të meratojmë, mund të në lëshohet nga Ministria Resurit, nga thot, nga këto shkolla, mësim fizik do të kemi vetëm për dy. Unë i kuptoj edhe ato të ministrisë, edhe ministre. Kjo është materje e re, duhet fillojt me diçka të re, nuk ka pasë përvojt e i tani. Asë një ministrë nuk ka, a i para prak që ishte bashkëtari i një tri fjallë nuk thanë këtë tim, pse tem e nëzhetë. Nuk tonë të hapë temën, kishtë mundësi, por nuk udhëzonte. Ishim në epidemi dhe akoma jemi në epidemi, nuk donte ti nështrojët riskut. Më letë është që fëmi të rinë në shtëpi, për ështërojët pyetja, qëfar mësimi kishim në periudën marë, sprel, maj, qërshorë. Qëfar mësimi online kishim, unë njësim nga fëmi të mi. Pjesë më e madhe e materialit që ishte para pa për mësim online, fëmijët nuk e kanë kuptuar dhe nuk kanë kaluar në për të. Ulen para kompjuterit për fakt keq, ka të tillë që nuk kanë as kompjuter dhe ushtrojnë, vrapojnë, për derisa e ndjekin mësimin, nuk janë drejt për drejt i kyçur në procesin arsimor. A ka mekanizëm që të kontrollohet kjo kur është mësimi online? Jesa si se nuk ka çka të delë. Pse a do të deli inspektori arsimit dhe do të hinë të shtëpi të kontrolloj se valë mi jam son? Keni një takim online, që po zdoj stat, se duhet kretari shqizit të mbajmë ledje online me 33 këshiltar. Nuk ka kretari, dhe me tonë, hetim dhe qasit e të gjithi ose ndë gjonim e vëmendje, dikush e ka shkyqur videon, dikush e ka ndalë zërin. Këto të gjitha janë teknika për cilat duhet përvojë gjatë, nuk bëjnë lidhje konferenciale kështu në mënyrë të thjeshtë. Duhet të jetë një praktike vendosur afat gjatë edhe nivelli lartë disiplinës.
që është shumë vështirë që ta bëni posaçërisht për fëmijët të cilët janë klasa 3, 4 e kështu me radhë. Vetëm këtu kur bisedoj, nuk ka hapësirë që të mbroj maskë. Tu patjetër duhet të jemi të sigurt maksimalisht për kushtimin tonë. A besoj mësimin fizik, po besoj sepse patjetër duhet të filloj. Do të na mbetet kombi i pashkolluar, po mirë do të na mbeten analfabet. Si do ta realizojmë këtë mbi pas resurseve që la kitë posedojmë? Bëhet në nivel më të lartë analizë cost-benefit dhe jepen kohet si të posedojmë. Nësëm pyetem si pyetar, ku mund të shkojë në koncept tjetër, por tërë do ta përgatis disa muaj më herët, tek ne nuk ishte hapësirë për një jetë të tjipë. E dini se kur janë zjerur ministrite dhe e dini se si ministrit resore funksionojnë, kanë funksionu më herët, në procesin zjedhore të në periudën e epidemisë edhe në periudën e qeverisë teknike. Për fatë ka që kjo është vendi unë i quditëshëm, falemderit. Falemderit. Replikë Milan dhe nukës për Kroni. Pajtuam dhe pranoj edhe publikisht. Pranoj se kjo nuk duhet jetë temë politike dhe temë ku do të kryqësohen konceptet e ndryshme politike dhe ideologike, sepse në esenës nuk ka materje të tjilë. Tu betë fjallë për fëmijët tanë dhe sërish për sërish, nuk ka kur fërë dilemë. Unë personalisht si njëri, si individ, jam për atë që po të nësë kishte Covid krizë, të mësimi të vazhdojnë të ashtu si që zhvillohështë, po, a dua që ajë mësim të zhvillohet në plani fizike, po, por, ne si këshill, si për organi me lartë përfaqësu si komunës, nuk jemi burokratë, dhe vendimi ynë këtu nuk mund të jetë as formalitet e as burokratik. Kjo në esens të ligjit dhe gjërave qonata se si përfaqësues të qytetarëve që janë themelues të pensioneve, të këtyre institucioneve duhet të jemi të informuar për atë se. Ja, tani shkojmë në drejtim tjetër. Mos dash sot i fillon mësimi me prani fizike në ndonjë klasë, do të detektohet rast pozitiv, mësimi kalon online. Cili është dallimi tani? Në përgatitjet për realizimin e mësimit online në të nëmbetet klasa analfabete. Temi të sinqerë, në 30 vite klasin për reformën arsim, ku janë zënësit tanë në PISA testet e alfabetizmit, deri tani, në PISA testet e deri tanishme, a humbet nga komponenta sociale, po, fëmijët a duhet të socializohen, po, a janë të socializuar. Dikush ka fëmijë, dikush ka një për dhe ishe se si sillen, nëse fëmijët në ditë kalojnë 2, 3, 5, 7 orë në rrjetet sociale, çfarë socializimi është ky, për çka flasim ne? Problemi është shumë i gjerë, shumë i thellë, shumë më esencial nga dija cilën e posedojmë ne. Unë nuk jam kompetent, nuk ndjehem, unë jam jurist, nuk ndjehem kompetent emocionalisht për erë, flasë në bazë të supozimit emotiv të gjendjes ta një kolegë. Ajo që është prekur nga problemi me koronakrizën, shumë ndryshe i shikon problemet. A është e natyrshme njëri ju të frikohet? Po, e natyrshme është. A duhet të fshihet frika? Jo, nuk duhet të fshihet. A kemi qasja diskriminuese ndaj njerëzve që duhet me ndërgjegje të sidhen ndaj gjendjes ku gjendet shoqëria jonë? Po. A i përqeshim ata që janë të disiplinuar në mbajtjen e mjeteve mbrojtëse, po. A ka rast të tila, po. Val, të kusha mund garantoj se unë me këtë mask mbrojtëse mbroj diçka? Jo. A mund të themi se dim për këtë Covid krizë? Diçka? Jo. Dhe tani, në një situatë të tjilë, ku nuk dim. Ja, të habim një pyetje tjetër që gjithashtu nuk është politike. Ne kishim projekt kompjuter për çdo fëmijë. Ne tani me njëherë nuk kemi kompjuter. Ku janë kompjuterët? Që kanë vo me ato kompjuterët?
Unë jam njeri rritur, i moshuar, kam kompjuter që e kam bërë para 15 vitesh. Dhe, shikoni, në atë kompjuter të njëjtë edhe sot e kësaj dite punoj, funksionon. Do të prishet, do të që ta reguloj, do të pagoj, do një denar sa duhet dhe kjo është kjo, por, për ashtroj të një sëri shpjetje. Qka bëjmë me situatët, nëse më stash zoti, fillon mësimi, mirë tha, kolegja, ata si shkolla janë të përgatitur, kanë qenë përgatitur që më një shtator, nuk hi në ata se kush sa qka e si, kemi arën situatë, që prindrit të pjesin, a jeni ju për prani fizike apo për mësim online. Val, shkollimi me sëmë dhe pilot nuk është obligativ, nëse është obligativ, atëherë shteti me dita instrumentet e veta, por edhe ne jemi segmenti shtetit si komun, dhe të kemi përgjësi për ato pjetje, falemderit. Përgjigje për ato pjetje, falemderit. Falemderit. A kërkon të kusht qeter fjallën, Aleksandr Anton, s'ka urtëroni. Ndërruar kryetarë, ndërruar kolegë qëlltarë, ndërruar a media, me ndovë atë paracitim për fjallë apo jo, sepse realisht këtu bëjt fjallë për propozim vendim, për parashtrim kërkesës, për që përqim të qeveri e replikës së maqenis të veri, për realizim këtimit në tajni fizike, në një pjesë të shkollat për dore dhe nësme komunale në komunën e Kumanovës. Mendoj se u gjithëm shumë sepse neve na intereson të gjithë për kjo teme dhe si qeveritare dhe si prind, si këshiltar, zdo aspekt. Është temë interesante me një dhe të petë fjallë për një vendim formal juridik për që ka të gushje për të vendose që ka të ndodhë më tukje. Sinqerisht, si printer, të gjithë ne që kemi fëmi e që gjendët në shkollën e fillore dhe të mesme, kemi marë pjetësor caktuar që duhet i plotësonim me që ka të deklarojshëm se e bëtë se ato ti qëtësojmë shkollë në zënësit me prani fizike apo të vendosim punësim online dhe të gjithë kishim mundësin atë të në nëshkruajmë, të apërlejmë në një parmanire që të këtë një pasqyrë generale, se kushësi të shërën të shkojnë shkollë, realisht kemi kandër programat dhe vazët të shvillot mësimin kushtet Covidit dhe në bazë të ati të në programe që është përështru dhe përgatit ka komisioni për së mundin gjithë se në mënjë radikalat e ishë pëndarë dhe tjitha shkollat fillore dhe të mesme ishte dhe një pasqyrë se si do të zhvillohet mësimi me prani fizike në raste të Covidit, si që është krisa tani, dhe tani nuk mund kuptoj se dikush do të vëbëj diskutabilit, dhe këse kemi apo nuk kemi kushte, që do të ishte, kur do të ishte, thjesht duhet të presim që të shohim se çka do të ndodhë me Covid-19, askush s'pak nuk tinë se çka dhe si do të ndodhë. Realisht, më bëhet fjalë një eksperiment, një eksperiment dhe flasim kodë këtu kur duhet të dalim të terren dhe të shohim se si është situata. Kemi komision që të katalim të terren dhe që do të jetë rekomandime të adekuate se a duhet apo nuk duhet një shkollë të ketë mësim fizik apo online. Dhe nuk mund të kuptoj se ne këtu tani do të debatojmë kur vendimin do të miratoj komisioni. E në komision janë antarë një ekip profesional ekspertës në klasë për antarët tjetarë dhe përbazuësja e sektorit të arsimit që është një nëndar, më mund të se plëcish besoj të primarius doktor Gordana, sepse është epidemiologu kryesor në Maqedoni që duhet të jetë vendim, se po një shkollë i plëcan kushtet e punës në prani fizike ose online, nëse ai personës, ai grua miraton vendim, që do të thotë se qëndron pas asaj që e ka miraton një vendim të tjilë dhe nuk mund tani flasë. Temën se që ka do të ishtë nëzë, të një fëmi, para qitet rezultat pozitiv, që ka ma të tje, ma të tje vendos komisioni, për së mundi në gjithë, ma të tje vendos në profesioni, se se ato të vjeti kush një zolim, apo jo, ato të vazhdojt me mësim online, apo jo në qëfar më njërë, në nuk mund të vetëm rekomendimet jeshtë, realisht të asim, të mërëtëm vendim, të pranëm të propozim vendim, para shtrim kërkes, për pëllqim, basta fajnë në të tjemë në klasin dhe ne të kemi rastin të armen të vese dhe në përruan shkolla të punojmë në regjion nëse ne kemi fyrkën të të parat në region që të kemi mësim online nëse dhe tjerat nuk kanë mësim online provu me pam se si duke të kjo tani një përse duhet të provojmë po tjeshtë ashtu rekomandon qeverije dhe në përputje me propozim e ndimin që dhe parashtrim dhe të marrim edhe atë vendim adekuat me dojse këtu nuk ka asgjë diskutabile. Ju falemderit. Falemderit.
të alën e kërkoj së një të dhërës ka urtërani. Këllëm dherit kërëtane, unë edhe njerë dua të ftoj gjithve që të përkrahni këtë vendim, të besojmë kontorve shëndetësor, të besojmë dhe të kemi besim absolut kuatrim si morë. Asë një fëmij nuk do të mbetet analfabetu në besoni. Edhe në profesionalizm, edhe në përgjithësi, edhe në humanitetin, se të gjithë ne arsimtarët jemi para se gjithash njerës, prind e mësues. Do të bëjmë maksimumi çdo situatë të gjendemi dhe programin mësimor të realizojmë, ashtu si që kemi bërë në periudën e kaluar. Nuk ka nevoj për dyshime, asë në punën tonë, asë në punën e komisioneve profesionale. Kjo është situatë e re për gjithë ne dhe do të përshtatemi, do t'i respektojmë protokollet. Në pjetjen e kolegut, se çka nëse në një klasë paraqitet fëmijë pozitiv me COVID, ka edhe protokoll të tillë se si procedohet me atë fëmijë, si procedohet me klasën, me kolegët që kanë punuar në atë klasë. Ka protokoll do të reagohet në mënyrë adekuate, do të procedohet në mënyrë adekuate, do të kalohet në mësim online platforma në vesonit. Në fillim, neve arsimtarve, për ne arsimtarve do t'jetë shumë vëshirë dhe lisa mësojnë, po ajo ofronë mundësi të shkëgjyëshme, benefitet e cilëve dhe mundësit e cilëve do t'i shfrytëzoj edhe në periudën e më të tjeshme. Mundësi të shkëgjyëshme për realizim të mësimit për shkohu. Gjithë jemi të përkushtuar për bashkëkohërizim të procesit arsimor. Kjo platformë ofron mundësi të shkëlqyeshme. Duhet kohë, megjithatë do të ketë rezultate. Faleminderit. Ta përkrajmë mendimin juaj. Faleminderit. A kërkon dikush tjetër fjalën? Vazhdoj me punë, një klasë caktuar të filloj me punë, fëmijët,
një rrezik që të mos reagojë shko, institucione relevante që ndërmarrin përgjegjësi dhe do të reagojnë me kohë. Në pandemi jemi në kohë krize. Nuk është e thjesht praske, mas po për thjesht e sportiv ata 1720 punonjës në arsim. Nuk e unisur nga kuadri mësimor, deri te kuadri administrativ teknik. Nuk është i rësh për prindit deklaruan. Në nëshkruan deklarata, me përgjithsi të plot morale, materiale dhe juridike. Si prindër, shumica e tyre janë deklaru për prane fizike të nëzënëse prindrit, ja vetëm ne këtu, të gjithë në mënyrë të barabartë, vartën përgjithsi në vëjtet që ta përcjelim këtë kërkes, këtë qeveri ka komision, këtë në ato institucionet e tyre, tjë dhe dalin në teren, nëse diçka nuk funksionon si shtuhet, dhe të reagojnë dhe dhe ti pengojnë pasojët, parandalojnë pasojët negative. Kjo është ajo. Normalisht se pritet që të paraqitet klasteri edhe në qerdhe. Është normal edhe në shkollë. Tani filloj me atë. Një Gjermani i kalin shumë të sanë si të shkojnë në shkollë. Për 3 ditë, 10 qytete u mbyllën. Në 10 qytete u mbyllën në shkollë. Asë kush nuk shkon të me kokë në murë që të shkoj dhe të vinë situatë ku nuk ka këtim brak, me ku dhe të reagojt. Nëse dhe ka shkolla që i përmbushin kushet dhe në vazhdojt me pranje fizike të të vazhdojt. Nëse pandemija merë për mosat të tila, normalisht se do të parandalojt me ku dhe gjithë kjo do të pengohet. Për mos pas pasoja më të gjerë, duke nejtë në shtëpi, qënëse gjithashtu asë që nuk marrin. Gjithashtu, asë nuk marrin, jep në amundësi në prindërve. Ata që janë vendosë për mësim online, e të ndjekin. Kusht ka mundësi që të ndjekë mësimin online. Me protokollet saktura, programi nacional, protokollet nacional është miratur për mësim në lakësi, të tjere që kërkojnë ka një fizike, lejonë për ndërve në nëzënëzve që të paracitin në shkolla. Gjithashtu, ato nëzënës cilët nuk kanë mundësi asë online të ndjekin mësimin, sepse nuk kanë asë aparat elektronik, asë qasje në internet, mësim të arët, asëm të arët, sërbime psikologike, pedagogike dhe të javën, përrit e shtëpje, materiale, ndryshime Valerit replika Ndonovski organi nuk e dajiste lapsus i sektorit arsimi, por së lishu paracit në formulimi t'i lejoni fëmijëve të shkojnë me mësim në prani fizike. Unë gjithë kohës flasë për atë se vendimin që e miraton këtë këshirë, asë që është formal, e asë birokratik, e asë esencial, por është i rëndësishëm dhe ka një peshë caktuar që të votimit. Për të mos pas dilema, institucionet kompetente shtetërojnë dhe qendrorë kanë para pa procedurë, situatë kur mos dalë zoti, do të ndodhë një gjë e tillë, si forma e zëvendësuar e mësimit të jetë modeli, apo platforma nacionale për realizim të mësimit, këtu nuk ka dilema. Unë nuk fola për ato që është që fola për ato që është ndërgjegje, policësi, qasje, vizionit gjithë neve si individ për në mjërë vizdisin ku jetojmë.
është sakt kjo që e përmendin në fillim të diskutimit kolega Petkovski. Nuk kemi, në vërtet nuk kemi qasje për atë se në çfarë gjendje kemi shkollat e jemi themelus të shkollave. Unë zëshëm flas vetëm në aspekt asaj se këshilli i komunës nuk është institucion formal apo organ formal. Organi më i rëndësishëm për merrjen e vendimeve këtë e ka dëshmuar edhe ky rast. Dhe nëse këtu merreton vendimet më të rëndësishme, ky organ duhet të luftoj për atë pozicion, për opinion të vetin, për zë të vetin dhe për transparencë në miratimin e vendimeve. Tu nuk ka kur farë dileme. Unë gjatë gjithë kohës po flasë se pushteti qendror me përpjekje mbi njerëzore, për dalim nga gjitha vendet në rreth kamerat u protokolle për gjithë shka, po edhe për arsimin. Dhe ja tani, ki pushtet qendror në kushtet të zgjedhjeve dhe x qështjeve që vëpan kamerat u, dhe ka bë projekt që quhet Platformë Nacionale për Ndjekje Online të Mësimit. Kjo është për të përshëndetur dhe kjo duhet të respektohet. Ne kemi mënyrë alternative të realizimit të mësimit e si do të jenë rezultatet, dhe cilët janë rezultatet deri tani, do të kemi raporte nga shkollat e mesme në mbledhjen e ardhshme dhe atëherë do të bisedojmë për atë temë. Faleminderit. Faleminderit. Zoran Petrushevski. Replikur të roni. Në diskutimin e më hershëm, udhëheqësi, apo ushtritës së udhëheqësisë së sektorit të arsimit, e vërtetoj atë që gjatë gjithë kohës unë e diskutuar pjesërisht e vërtetoj edhe kryetari i komunës edhe më shumë diskutant. Në tëtë, me vetat lejon ju. Në tëtë, ne jemi ata që dhe të vendosim se valë, ashtu apo kështu. Dhe nëse votojmë kundër, ne nuk do të lejojmë që të mbahet si me pani fizike, apo nëse votojmë për ne do të lejoj. E ne nuk kemi kur farë argumente për një gjithë të tijë. Nuk kemi kur farë të dhanash. Nuk dim për çka votoj. Dhe në regull është, do të votoj. Për, do të votoj. Dikush do në që të heqë për gjithësin. Edhe të heqë të këshiltarët. Këshiltarët kanë vendosë ashtu. Po, do të vendosi, në regull. Me gjithë atë, ka edhe shumë çështje tjera për cilat askush nuk përmendë, nuk ka kërku përgjigje. Një nga pyetjet është si është gjendja me librat. Unë vjetin e kaluar kërkova raport për një letër aty. Akoma nuk kam marrë asgjë. Vallë në jetën sensit. E shkollave të komandovës të të marrin libra për këtë vit shkollor. Dhe nëse marrin, kur do t'i marrin? Të gjithë. Po, për ne një informacion të tillë nuk e kemi. A do t'ket libra mjaft për gjithë në tansit. Janë që që tila esenciale për cilat për gjithë do t'marrim, bjo që do t'marrim për gjithë. Dhe postaj kërkoni nga ne që të votojmë për çështje të tilla esenciale. Nuk na jepni kur informacioni, por se kërkoni të votojmë diçka. Faleminderit. Faleminderit. Replik. Urdhëroni.
Faleminderit. Zoran Petrushevski, kërkoj fjalën. Faleminderit. Guru Parakita, po ti të pranoj. Nga ditës këna të me shumë, sa të të në esenësën e esenësës të Rajon Petkovski, Sasha Nikolic. Vetëm të shprej mendimin tim se në lidhje me qështjen globale, Covid, arsime, kështë në rrë. Mendimit, në nuk e nuk është diskutim, tani është vendim për rashtrim të kërkese, nuk është tjetër. Ka formuar kërkesa këtë në shkollat, në bazë bashkëpunimit me prindrit, në fëmijët, me keqë profesorët nuk e në pjëtur, dhe profesorët, arsimtarët, këtë është në duhet të kenë vullnetin e tyre, sepse po ato janë banë të të si në goshta, nëse duhet fizikisht ju e në të obliko, nëse jo, jo, mirë. Ashtu duhet tjetë, ne jemi profesionistë në regullë është. Në do të këtu puna shumë e tjeshtë, të, se ne vetëm kërkeset e shkollave i bëjmë si një grumbu dhe i qojmë të ministrija, ku pa tjetër duhet pranoj se rral pajtojmë me kretarin, po të një pajtojmë 100%, kure përshkroj kaosin në cilin gjendet vendin. Është fakt se gjendim një situatë të tjilë, dhe jo që neve në dhe mësë shumë ti, tani, pse me këshidhe, këta dhe ta, duhet ping pong i tjilë. Ja gjithë kohës nuk e përmendin shkollat, prindrit, kërkeset e kështu më në, dhe tani me një këshidhe. Por gjithë në kësaj pyriti që unë i perceptoj, është kjo që së shoja ta, kanë frikë këta njerëzit që janë në pushtet qendru, nga një ndo një komplikimi situatës dhe kërë e punë do të ndodhë e me siguri do të ndodhë të tregojnë me gjeshtë ja, se pare prindit kanë kërkua e tani edhe këshilit të është gjithë që pse ju se keni parandalu ata tjeshtë e shojmë ata ike të tjëren dhe policia por shka është të është ne të mund të debatojmë të gjashtë gjitha se nuk do të bëjmë ja. E thamë qëndërimi tim se nëse kërkojnë nga këshidhi që të atërgojnë si grumbull kërkesat e shkullave tona, të atërgojnë e pastaj do të shojmë si qka do të ndodhë. Dhe do të shojmë nuk është kërfar eksperimenti, për është gjedhja me përtejtë është e tjilë. Do të shojmë, dhemi, ka protokollet të tjilë të tjilë, do të përtojmë, do të gjendemi, por është shumë vështirë që në situatë të tjilë kaotike në një gjendje të pa një vëtë në dhjithën të gjithë bashkë dhe të gjendje me në situatë të tjilë të konkretoj po të pajtohemi jo ne të vendosim se a do të shkojnë fizikisht apo jo por të pajtohemi që kërkesat të dërgohen të organet kompetente ku do të vendosim përfundimisht faleminderit faleminderit replika Andonovski. Replika ka të bëj me atë që u tha në mes dhe finale, se ka kaos në nivel qëndru, duhet të teksoj. Dhe tjetë që të arta prezentoj informacionin së organit shtetërore kompetente në nivel qëndru, Ministri Arsimit, Ministri Shëndetësis, Komisioni Shtetërore së mundi e vendicje, si organe, institucione kompetente, i kanë miratu gjithë protokollet e nevojshme. Me ndihmën e Ministrisë Shoqërisë Informatike, duke shfrytzuar dijen e kuadrave ekspert që janë të punësuar në fakultetet që merren me teknologji informatike, është kriju platforma nacionale për zhvillim të mësimit dhe këtu nuk ka kaos, për çfarë kaosi flasim, për diçka që është kryer, finalizuar dhe është dhënë në përdorim, a do të ketë probleme po. A ka probleme në mënyrën e ditanishme të funksionimit të teknologjisë ka. Por,
të vëtetoceve, kaos dhe si pasoj ati kaosit tani është lëshu i vendim këtu të miratojt në këshill. Si pas meje është nebuloza dhe erë jorë vërtetim dhe veri supozimi pa argumentuar që është që ka bazë formale për të mbulu me argumente. I gjithë diskutimi në maherët nuk kishtë të bëjmë asë një segment të kësaj qështje. Por në atë se si trajtohen dhe miratohen vendimet në këshill. Për mua është shumë e rëndësi një si përpërcyes qytetarëve dhe të kësaj komune për cilën kanë të bëjnë këto masa të informohemi me ku, me informacione valide dhe të ndihmojmë shkollave. Për mua është shumë e rëndësi është tani të dimë. Nëse fillon mësimi online sa fëmijë në cilën shkollë nuk do të mund të plotësojnë kushtet. Nuk e plasin kushe që janë ligin mësimin online, po ato që janë nivel qëndrur, dhe pra ta kanë vendur, dhe thonë, pra ta fëmi do të ketë mundësi të ingror, që janë të improvizuar, po po situata, po në zhidi improvizuse në televizion nacional, në terminet saktuar të zhvillohet mësim, dhe përmbajt e mësimore që do të mundësoj, aqësa të bëhet një kondicion mental. Për mësim të fëmime në rrethanat edhe në një jemi banor të tokës që ka përvoj me shumë kriza që ka kalu në rrugën e kaluar. Ne nuk jemi, ne jemi fëmi të prindërve që 4 vite është dashur pa usojnë për rrethana historike pa mundësin e zhvillimit dhe mësimit dhe asin nuk kanë dukë. Mas shikojmë aqë në mënyrë pesimiste, nuk ka zjetë humbet nëse kalon një vitë, shka do të humbë. Le të jenë me shëndet fëmijit, le të rriten në si njerës normalet, shëndetshëm. Humbja e vërtet është ajo që kemi ne në asocializimin e gjeneratave që vinë dhe që nuk mund të vendosin komunikim normal, për kjo është temë për dhe një debat tjetër. Faleminderit. Faleminderit. A kishte dikush tjetër të paraqitur? Nëse nuk ka, ja, unë i ftoj kolegët tjerë të hinë dhe të votojë. Këtë moment e përmbyllim debatin dhe propozim vendimin për parashtim të kërkesës për përqim nga qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut për realizim të mësimit me pranje fizike në një pjesë të shkollave të rreth mesme komunale në komunën Komandos gjatë vitit shkollar 2020-2021 e hedhë për votim. Julius, me ngritje të dorës të votojmë kush është për. Faleminderit. A ka kundër? Nuk ka të përmbajtur. Dhe konstatoj se me 21 vot për asnjë kundër dhe 2 të përmbajtur. E kemi miratu propozim e ndimi për pashtim kërkesis për përqim nga qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut për realizim të mësimit në pranje fizike në një pjesë të shkollave fillore dhe të mesme komunale në komunën Komandos gjatë vitit shkollor 2020-2021. Me këtë kemi haxhuar rendin e ditës e përmbyllur rendin e 46 të këshillit të komunës së Kumanovës. Ju faleminderit.